Në Shqipëri, kryq dhe ngjallje. Me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, anëtar nderi i Akademisë së Athinës. Të rinjt kanë të drejtë të jenë të zemëruar. Intervist dhënë Zotit Achilleas Patsukas, Gazeta i Kathimerinitis Kiriakis, 18 janar 2009. Shumë e akuzojnë kishën për qëndrimet të dobta ndaj problemeve ose fenomeneve jetësore sociale si që janë ato që jetoj Athina dhe qytetet të tjera greke ditët e fundit me shpërthimin e të rinjve dhe të grupeve të tjera sociale. Cili është roli i kishës e sotme në një klim tensionesh dhe krizash? Përgjigje. Në përgjësi, besoj se roli i kishës është të gjendet pran popullit, të ndjek me vigjilencë shqetësimet, frikën, zemratën, kritikën e tij, të përpiqet të depërtoj më thellë në rrënjët e problemeve, t'i dalloj, të guxoj të thotë vërtetën për të gjitha palët, pa frikë dhe pa pathos, të dëgjoj me vëmendje shqetësimet e të rinjve, të marri pjesë në vuajtjet e të munduarve, të mbështes të varfrit, të kontriboj në ndryshime strukturore, në zhvillime paqësore dhe në qetësimin e përgjithshëm. Dhe këto nuk i them teorikisht. Në tensionet të një lloji tjetër që pati në Shqipëri në vitet 94, 97 dhe në vitin 99, në krizën më të gjerë Ballkanit, këtë detyrim u përpoqëm që ta përmbushnim. Pyetje. Në Greqi nga 1.500.000 emigrant të liqshëm ose jo, 800.000 vijnë nga Shqipëria. Cila duhet të jetë sjellja jonë ndaj emigrantëve? Përgjigje. Pozicioni i kishës në totalin e saj dhe i çdo të krishteri personalisht është respektimi i çdo personi njerëzor, pavarësisht nga origjina ose gjua, sidomos kur gjendet në vuajtje dhe në nevojë. Fraza e Krishtit "I huaj isha e më morët në shtëpi", me të cilin vend Zoti identifikohet me të huajin, përcakton edhe detyrimin ton kishtar. E në këtë kategori përfshihen padyshim emigrantët dhe kisha këtë frym kultivon e fuqizon, duke kritikuar racizmin dhe duke ndihmuar për integrimin e tyre normal në shoqërinë lokale. Sigurisht, ekzistojnë edhe rastet kur emigrantët caktuar kanë krijuar probleme serioze, por nga asnjë grup shoqëror nuk mungojnë shembujt negativ. Nuk mund mos merret në konsiderat se shumë prej emigrantëve kanë kontribuar edhe në zhvillimin e ekonomisë në nevoja që nuk kishte mundësi të mbuloheshin nga vendasit. Politikën e emigrimit të çdo vendi e përcakton qeveria përkatëse. Veçanërisht për Shqipërinë, besoj se do të ndihmonte në mënyrë vendimtare në dobësimin e valës e emigrantëve dhe në kthimin e shumë shqiptarëve, zhvillimi i shpejtë dhe i gjithanshëm i vendit. E në këtë drejtim do të duhet veprimtari investuese më sistematike, bashkëpunimi qëndrueshëm dhe i ngushtë midis Greqisë dhe Shqipërisë. Përparimi shoqëror, ekonomik dhe shpirtëror i njërit vend do të jetë i dobishëm edhe për vendin tjetër. Gazetari. Çfarë këshille do të jepti një 15 vjeçari të zemëruar? Përgjigje. Pikë së pari, do të thosha se ka të drejtë të zemërohet me gjithë ato gjëra të papranueshme që konstaton ndërsa rritet, me jo korrektësinë e fjalëve dhe të veprave të të rriturve, me padrejsinë e shoqërisë, me luksin e pakicës dhe me varfrinë e shumicës, me hipokrizinë dhe me papërgjegjshmërinë të ashoquajturve kompetent në sektor të ndryshëm të jetës sociale. Por pas zemërimit, duhet që me kthjelltësi të rridhet mendoj cili është detyrimi i tij.
Tani që gjendet në moshën e adoleshencës, të mos e dorëzoj mullnetin dhe lirinë e tij personale në parullat të të tjerëve që priren nga synimet e interesit vetjak. Të mos bëhet element pa ngjyrë i një mase, por të mbetet qelizë e përgjegjshme e shoqërisë. Dhe kur të rritet, të mos imitoj sjelljet që sot i kritikon. Të mos pajtohet me mentalitetin dominues të pandershmërisë, të mos jetë i pangopur, zemër ashpër, jo korrekt dhe egoist. Të ndjek rrugën e kërkimit të përgjegjshëm. Në historinë e popullit ton, në historinë e kishës son, ekzistojnë shembuj të shkëlqyer sovraniteti, krijimtarie, përgjegjësie, vetmohimi për hir të popullit. Shumë gjëra janë kundërshtuar me kalimin e kohës, por kurrë nuk janë vënë në dyshim liria dhe dashuria. Njëra plotson tjetrën, i jep thellësi dhe kuptim asaj. Liria fillon me tejkalimin e vetvetes egocentriste dhe dashuria shprehet me respektin ndaj çdo personi njerëzor, ajo shfaqet në jetën praktike pa kërkuar shkëmbime. Zgjedhja në fund të fundit është e ti, e vetmja gjë për të cilën do ta siguroja është se personalisht nuk jam penduar sa heri kam qëndruar besnik frymës ungjillit. Fryma ortodokse bazuar në lirinë e brendshme dhe në dashurinë na prin drejt pjekurisë së vazhdueshme, drejt një qëndrimi të përgjegjshëm jetësor dhe drejt krijimtarisë. Pyetje. Keni shërbyer në vende të ndryshme dhe të vështira të botës, por cilat janë kujtimet tuaja më të gjalla? Përgjigje. Ato nuk i nxënë rreshtat e një interviste. Janë shumë kujtime nga vitet që kam shërbyer në Afrikë, nga periudha e studimeve pas universitare në Gjermani, kur udhëtoja duke mbartur në një valixhe gjërat më të nevojshme për të kryer liturgjinë hyjnore për emigrantët grek në përcepat e fabrikave. Janë veçanërisht të shumta nga 17 vitet e fundit në Shqipëri. Gjithashtu kujtime nga kontaktet me njerëz të traditave fetare nga më të ndryshmet në vende aziatike, në Indi, në Kinë dhe në Japoni. Nuk do të harroj vitin e ri të vitit 1964 në xhunglën midis Meksikës dhe Guatemalës gjatë një studimi shkencor i vetëm dhe i sëmur në mikpritjen e një çifti hjera postush amerikan që jetonin atje duke përkthyer dhjatën e re në gjuhët e fiseve amerikane. Rikujtoj mendimet që më kishin ngushëlluar. Çfarë do që të ndodh, je në duart e Perëndis. Pranoje jetën tënde me vështirësitë e saj, të të mjaftoj Perëndia. Më vonë, mbaj mend në Kenya më 1988 në Laikipia, në një lartësi prej 2000 metrash afër Ekuadorit, në nëmajën Hiran të malit Kenya. Midis të sapo ndriçuarve, shumë prej tyre ishin nga fisi Turkana, të cilët deri kohët e fundit jetonin në kushte primitive. Pata gëzimin që të bëja liturgji me ta në Ol Moran, në një barak që e linte të lirë, erë në fort malore dhe shiun që të përzieshin me himnet. E duke kundruar fytyrat e djegura nga diellit afrikanëve, të sapo ndriçuar të vinin në ekstaz në shoqërinë hyjnore, unë ndjeva nevojën që të rrëfesha. Në emër të popullit dhe të kishës së vendit tim, të cilin e krijoi apostulli Pavli, dua t'ju kërkoj ndjes, sepse erdhëm kaq vonë me vonesë shekuish. Plotësisht të gjalla, mbeten në kujtesën time krishtlindjet e para në Tiranë më 1991, kur kryem liturgjinë në kishën katedrale, e cila nga brenda ishte plotësisht e shkatruar. Kishim vënë plastmase në dritare që të mos ftoheshim. Shiu depërtonte nga çatia, por kisha ishte plotë për plotë dhe atmosfera ishte mbreslënëse. Në vazhdim, mendoj vitin e ri të vitit 92 në Korçë. Pas përndjekjes shumë vjeçare, kryem atje liturgjinë e parë në kishën e vjetër katedrale të Korçës, të cilin e kishim kthyer në muze. Dhe në verë, kur kisha kërkuar ta vizitoja, presidenti Alia kishte përjashtuar çdo kthim të këtij objekti kishës ortodokse. Por ja që Perëndia hapi përsëri rrugë aty ku duke i pa rrugdalje. Për jetimi emocional u përmloth në sigurin, ka shpresë. Thank you.
gjykim. Pjesë nga intervista dhënë zonjës Ana Dolari, revista e Piqera, 18-24 mars 2010. Pyetje. Mund të bashkjetojnë të krishterë dhe musliman? Përgjigje. Historia ka dëshmuar se kanë bashkjetuar në paqe në shumë epoka dhe në shumë vende. Mjafton që të kultivohet si në njerin, ashtu edhe në tjetrin komunitet, toleranca dhe respektimi i bindjeve të tjerëve. Toleranca, si që ka përcaktuar para dy shekujve Evgenios Vulgaris, është dëshire brishte një shpirtit devotshëm. Gjendet midis zemër ngushtësis fetare, hiperbolizim dhe indiferentizmit fetar, mungesës. Bashkjetesa pajësore e komuniteteve fetare mundet përgjithsisht që të vijë nga dy piknisje të kundërta, ose nga indiferentizmi në përgjithsi për praktikën fetare, ose nga përjetimi ndërgjeshëm i kuptimit më të thellë të fesë, ashtu siç ajo shfaqet në jetën e shumë personaliteteve të jashtëzakonshme të gjitha besimeve. Përkundrazi, zemën ngushtësia fetare dhe armiqësia midis komuniteteve fetare ka mundësi që të zhvillohen ose nga fara të tipit religjioz të një fanatizmi ekstrem ose nga rrënjë jo fetare, për shembull faktor politik, nacionalist, shkaqe psikologjike, interesa, të cilat duan të përdorin fen për synime të tjera. Baza epohimit përbashkët për simbiozën paqësore të njerëzve me bindje të ndryshme fetare është pranimi i lirisë së ndërgjegjes fetare dhe më gjerë respektimi praktik i të drejtave të njerëzit. Dëgjuat, të rinjt kanë të drejtë të jenë të zemëruar. Intervist dhënë zotit Achilleas Patsukas, Gazeta i Kathimerinitis Qiriakis, 18 janar 2009 dhe Gjykim. Pjesë nga intervista dhënë zonjës Ana Dolari, revista e Piqera, 18-24 mars 2010, marë nga libri Në Shqipëri, Kryq dhe Ngjallje. Me autor Anastasia Nulatos, kryepiskopi Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, anëtar nderi i Akademisë së Athinës, pjesa e 45.